Shumë prej skuadrave të futbolli shqiptar kanë nisur të bëjnë planet për sezonin e ri, por në Shkodër në fakt nuk ka akoma asnjë lëvizje, megjithatë drejtues të Vllaznisë nuk mendojnë se janë të vonuar në këtë drejtim. Ata janë të bindur se gjëra shumë shpejt dojnë në rrugën e duhur dhe puna do nis shumë shpejt. Skuadra thuajse është, shumë celularve janë ende në kontratë dhe nuk mund të largohen, po ashtu do tra një pritet të jetë një person që një mirë për brenda aktuale dhe ambientin tek Vllaznia, çka do të thotë se nuk duhet të vështirë për të përshtatur. Kur flasim për çështjen e trajnerit të Kuqit Bluve, dy emrat më të lakuar kohë të fundit janë ato të Edi Martini dhe Ervis Krajës. Ky fundi ka drejtuar skuadrën në dy javët e fundit të kampionatit dhe një mirë për brenda dhe po ashtu kontingjentin e lojtarëve që ka patur tek ekipi B, çka do të thotë se mund të ketë një miksim të tillë me pjesën tjetër të futbollistëve. Në fakt ai takon të vazhdojë punën, nga që pranoi të marrë Vllaznin në momentet më të vështira ndoshta të historisë së saj. Nga ana tjetër, Martini ka shpër hapur dëshirën për të marrë për të dytën herë drejtimin e Kuqit Bluve me misionin e qartë, jo vetëm për të ngjitur në Super League, por edhe për të nisur një projekt ambicioz për të ardhmen. Ndërkohë, pista trajnerit të huaj duke se është sfumuar në Shkodër. Megjithatë, çdo gjë do të qartësohet brenda pak ditësh, menjëherë pas emërimit administratorëve të ri të klubit dhe fillimi i korrikut për të dhënë Vllaznin në fushën e stërvitjes.